O ju që besuat, agjërimi saum u është bërë obligim, si kurse ishte obligim edhe i atyre që ishin para jush, kështu që të bëheni të devotshëm. Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku jemi përsëri së bashku në studion e televizionit Kontakt në këtë cikël emisionesh të titulluar Udhërfyesi. Jemi pikërisht në emisionin e tretë, bashkë me mua sa kohë kontakcion. Sot do të trajtojmë një temë shumë të rëndësishme dhe për ta treguar, më parë do të ndjekim një telereportazh të xhiruar nga grupi ynë i xhirimit. Ta ndjekim së bashku atë dhe të kthehemi përsëri në studio. Kisha vetëm 18 vjeç, kur unë kisha dëshirë shumë të madhe që të shkoja në xhami, sepse nuk është se i dija mirë rregullat e besimit islam. Kisha vetëm pak informacion me ato çfarë gjyshrit tana kishin transmetuar me mënyrën e tyre, por që unë jam e sigur që nuk ishte ajo mënyra e duhur. Për pos dëshirës që kisha nuk mi jepe mundësia që unë të prezentoja në ndonjë nga xhamit e qytetit të Tiranës. Fatmirësisht ishte një natë e vonë dhe them pse mos shkoj vetëm në xhami, thjesht do më thonë të shikoj se si do ndihem unë ato ambient dhe vendosa që të prezentohesha në xhami. Nuk bëra asnjë lloj adhurimi sepse nuk dija se si bëheshin adhurimet në atë kohë. Pastaj duke qenë se doja një gjë të tillë, fillova që të shoqërohesha me persona të tillë, fillova të merja dije ndërmjet librave, ndërmjet internetit. Domethënë luftoja me sa mundsi kisha të merja informacione të bazë se çfarë i nevojitej një vajzë, një femër që të konsiderohet një muslimane e mirë apo një muslimane e devotshme. Në një çast të caktuar të jetës ndodh një pikëthese, një kalim në dukje i paqartë, i habitshëm, por po aq i mahnitshëm. Nga një jetë e shkujdesur e plot andralla, në një tjetër mënyrë jetese, në një tjetër rrugë. Rrugën drejt devotshmërisë ndaj Zotit. E quajnë Diana Syla. Ka lindur në Kukës, jeton në Tiranë. Diana ka studiuar në Fakultetin e Shkencave Sociale dhe sot na rrëfen jetën e saj e në veçantë këtë pikëthese, këtë kalim të mrekullueshëm. Udhëzimi i plot, mund të them, ka ardhur në moshën 19 vjeç, që përkon edhe me vitin e parë të studimeve, ku unë kam vendosur të fal namazin rregullisht, pra 5 kohët e namazit, edhe pse mund, në pamjet parë mund të më duke i diçka shumë e vështirë, isha shumë e bindur në atë që doja, dhe isha shumë e bindur që kjo ishte rruga e duhur dhe që do më qonte drejt lumturisë. Gjithse cilin nga ne kërkojnë që të jetë i lumtur dhe unë të njëjtën gjë kërkoja lumturinë time dhe lumturia ime ishte në pranimin e islamit, në faljen e namazit dhe në zbatimin e dispozitave fetare të islamit. Diana na thot se si qenje njerëzore jemi krijuar të kërkojmë të ecim drejt të përsosurës së përhershme. Nuk uran përcillet një mësim thelbësor sipas të cilit ekziston vetëm një mbështetje që nuk humbet kurrë. Vetëm një vend ku mund të varemi, vetëm një marrëdhënie që duhet të përcaktojë vlerën e vetes tonë dhe vetëm një burim ku duhet të kërkojmë lumturinë e plot, vetëpërmbushjen dhe sigurinë. Dhe ai vend është tek Zoti. Diana, ju thatë se falja 5 herë në 5 kohët fillimisht ishte e vështirë. Përse e perceptoni kështu?
e perceptoja të vështirë, sepse mbasa nuk ishte ardhur momenti i duhur i udhëzimit, kur e mendoja atë vaktin e mëngjesit, do më thonë që duhet ngrihesh herët në mëngjes, më dukej shumë sfidë, shumë e vështirë. Do më thonë nuk është se do kisha atë lirinë e duhur në thojza, sepse kur gjatë kohës që ti vendos të falesh pesë kohët e namazit, duhet ta projektosh çdo gjë. Ashtu siç bëhet edhe tani. Për shembull, do dal me djalin deri në orën 12 e projektoj, pasi në orën 1 duhet kthehen në shtëpi ose duhet shkojnë në një xhami që të fal namazin. Pra tani e kam çdo gjë brenda rregullave, e kam çdo gjë të mirë organizuar, ndryshe nga një person që nuk fal namazin, i cili nuk i ka gjërat e mirë organizuara, pra nuk ka thjesht bën punën që ka për të bërë, por nuk është se i mirë organizon ashtu siç bëjmë ne që i falim pesë kohët e namazit. Po, a mund të thoni, Diana, si ka qenë jeta juaj për para se t'ju vinte kjo thirrje, për para se sa ju me devotshmëri t'i përkushtoheshit rrugës së Zotit? Mund të them që jeta ime ka qenë si jeta e çdo adoleshente, duke qenë sepse fazën e adoleshencës nuk e kam kaluar në islam, pra isha vetëm 19 vjeç kur unë fillova të praktikoja islamin. Më pëlqente të dilja shumë me shoqërinë, të merja pjesë në për aktivitete të ndryshme, si letrare, kulturore, në aktivitete që organizonte shkolla në atë periudhë. Gjithashtu mund të merja pjesë dhe në organizime në të cilat, domethënë, bëheshin me muzikë, me gjëra të tilla, pra i kisha shumë qejf këto gjëra dhe gjithmonë domethënë isha e pranishme në aktivitete të tilla. Normalisht nuk është se fakti që futesh në islam ti të bësh një jetë të mbyllur apo të ndrydhur, por thjesht e ke jetën brenda disa konturave të cilat ti zgjedh në qoftë se do t'i realizosh apo nuk do t'i realizosh. Pra është një zgjedhje e lirë. Cila muzikë ju tërhiqte për shembull, cili nga artet, diçka speciale? Gjithmonë kam pas dëshirë aktrimin. Këngëtarët e mi të preferuar ishin kryesisht këngëtarët italianë, siç ishte Eros Ramazzotti, Adriano Celentano. Familja si e priti mbulimin tuaj? Faktikisht familja ime ka pritur shumë mirë faktin që unë fillova të falesha, fillova të agjëroja, sepse edhe familja merr një atmosferë ndryshe, do më thënë, në momentin që unë shkoja në shtëpi, ajo atmosfera e ngrohtë familjare, ato namazet që mund t'i falim bashkë me motrën apo me vëllain tim, dhe normalisht të pjesë e priti shumë mirë, përveç faktit të mbulimit, duke qenë se mbulesën e perceptonin si diçka e prapambetur dhe që do ishte një pengesë në të ardhmen time dhe në karrierën time, pasi ato shpresonin shumë që unë të bëhesha dikush në jetë. Dhe familja ime nuk e priti fort mirë vetëm për këtë fakt, sepse mendonin që kjo do ishte një barrierë që unë të arrija të bëhesha dikush në jetë. Dhe në momentin që më kanë vënë mbulesën, i kam thënë që unë do jo vërtetoj të kundërtën, që mbulesa absolutisht nuk është barrierë, madje jam shumë e lumtur sepse si pasojë e vënjes së mbulesës, unë gjatë gjithë kohës kam luftuar shumë që të arrija shumë gjëra që t'i tregoja prindërve të mi të kundërtën, që mbulesa nuk të pengon për asgjë që ti të arrish gjëra të bukura në jetë. Prioriteti i saj në këtë jetë është kujdesi dhe dashuria ndaj familjes. Dhe shpreha që e udhëheq çdo ditë është bëj mirë sepse do të gjesh mirë. Zoti pas vetes së tij ka vendosur prindërit dhe unë kam një debulesë shumë të madhe për prindërit e mi, kujdesen mjaftëzakonisht shumë dhe gjatë gjithë kohës ja theksoj që kjo vjen sepse unë praktikoj fen islame dhe prindërit kanë një rëndësi shumë të madhe. Pra nëna, kujdesi ndaj nënës do të thotë që të hapen dyert e xhenetit gjithashtu edhe ndaj babait. Pra xheneti qëndron te këmbët e nënës dhe unë kujdesem mjaftëzakonisht shumë për ta, sidomos do me thonë mamin, sepse aktualisht është në fazën e pensionit dërsa babi akoma. Dita ime nisë duke telefonuar direkt mamin, ma dje marrë edhe me video call që ta shikoj, sepse një dietar thot që në momentin që zgjohesh të mëngjes, tre vepra mos i lërë pa realizuar. Edhe për tyre është falja e namazit të natës, është gjithashtu telefonimi prindërve të tu, apo vizita në qoftë se ju i keni afër, për shkak se unë nuk i kam afër prindërit e mi, detyrohemi që ti telefonoj, gjithashtu edhe të lexosh të paktën një ajet kuranor në ditë. Dhe pas një lodhje të gjatë, pas një ditë të lodhshme pune, vjen momenti më i bukur, që është ai momenti që unë marrë djalin nga kopshti.
jam shumë e kënaqur me zgjedhjen që kam bërë për idealin tim me këto kopësht dhe e vërej domethënë ndryshimin tek ai si fëmijë, duke qenë se në Islam një rëndësi e veçantë i kushtohet familjes. Familja është bërthama e gjithë shoqërisë dhe nëse ne dalim nga familje të shëndosha, padyshim që do kemi edhe një jetë të mirë. Ne japim maksimumin për brezat e rinj, për fëmijët e vegjël sidomos që të rriten me vlera, me moral në mënyrë që të bëhen dikush në jetë dhe mbi të gjitha të bëhen dhe besimtarë të mirë. Pastaj dita vazhdon sërisht pasi marr djalin nga kopshti, do kthehemi në shtëpi dhe vazhdojmë atë rutinën tonë ditore, që mund të jetë prezantimi në një park lorash apo edhe qëndrimi në shtëpi duke parë diçka, një film, duke lexuar diçka. Dhe gjithkohon, domethënë pasi kthehem nga puna, ja dedikoj djalit tim dhe jam shumë e lumtur për një gjë të tillë. Duke qenë se jemi në muajin e madhërueshëm të Ramazanit, Ramazani është muaj i reflektimit. Nëse ne e kalojmë një vit në pasivitet mbase jo në devotshmërinë apo në lartësinë e duhur të besimit, në muajin e Ramazanit është një kthjellim mendor apo shpirtëror i cili na bën të ndërgjegjësohemi që ne kemi kaluar shumë gjëra kot apo shumë gjëra bosh dhe shpresojmë domethënë që pas këtij muaji reflektimi ku dhe adhurimet tona janë shumë të lehta për t'u kryer, si për shembull falja namazit të natës para Ramazanit është pak sa e vështirë të realizohet për shkak sepse edhe ne kemi impenjime të shumta jo vetëm familjare në anën familjare por edhe në ato profesionale dhe shumë impenjime të tjera, ndërsa në muajin e Ramazanit ndodh plotësisht e kundërta, ku përpos këtyre detyrimeve të shumta, përpos faktit që ne jemi dhe agjërueshëm pa ngrënë dhe papir pothuajse për 16 orë, jemi shumë produktiv, mendja jon ka më shumë energji, gjithashtu edhe fiziku jon është shumë energjik sa gjatë muajve të tjerë. E rëndësishme, çfarë është e rëndësishme që të na mbetet pas muajit Ramazanit, është që ne kur të dalim nga ky muaj, të dalim me mëkate të lara dhe gjithë kjo devotshmëri apo ky zell për të kryer vepra dhe adhurime të na shoqëroj edhe pas muajit Ramazanit, të ky është qëllimi i vërtet. Jeta në Islam vetëm se përmirësohet dhe zbukurohet dhe të çon drejt një qëllimi përfundimtar. Shpesh më pyesin, na thot Diana, a nuk u lodhe duke adhuruar Zotin tënd? Nëse do të lodhesha, do të hiqja dorë, pasi Zoti na ka dhënë lirinë dhe zgjedhjen, përgjigjet ajo. Askush nuk e imponoi besimin tim, por ai erdhi si inspirim për të dalluar të vërtetën nga e kota. Jam e lumtur me zgjedhjen time dhe kur nuk do të ketë kthim pas. Diana u shqen një pasion për të bukurën. Një formë e shprehjes së këtij pasioni është dhe hapja një dyqani me veshje për gra e vajza të mbuluara. Po për fundet, për shembull, keni ndonjë fund veror? Gjithashtu do sugjeroj edhe diçka për jetën e përditshme. Është një fustan i cili është veror, është shumë praktik. Dhe edhe ky si shtamë për shamin i reziston temperaturave të larta. Çfarë po i sugjeroni anisës tashmë? Një fustan veror, një shami? Duke qenë se vera është në dyert tona, anisa është e interesuar për shalle të lehtë veror, të cilët janë rezistent ndaj vapës dhe nuk na krijojnë vap gjatë verës, gjithashtu edhe për veshjet, të cilat janë të holla dhe që na bëjnë të ndihemi mirë dhe lehtë gjatë temperaturave të larta. Ajo që sugjerova unë anisës janë shamit kremoze, të cilat janë shumë të lehta dhe shumë të rehatshme për stinën e verës. Gjithashtu është edhe ky fundi i cili është mjaft i bukur dhe që ka ngjyra mjaft të bukura, të cilin mund ta përshtasim me një nga ngjyrat që janë brenda fundit, do ishte një kombinim perfekt dhe mund të vishet si në jetën e përditshme, gjithashtu mund ta përshtasim edhe për raste si për shembull për festën e Bajramit, duke e ndryshuar paksa këmishën, duke veshur një këmishë paksa më pompoze dhe një palë këpucë me taka. Përpos angazhimeve të saj, ajo dëshiron shumë udhëtimet. Ky është një nga pasionet që nuk do të shuhet, pasi na jep mundësinë të zgjerojmë horizontin ton dhe të njihemi me kultura të ndryshme. Prioriteti i saj në këtë jetë është kujdesi dhe dashuria ndaj familjes. Dhe shpreha që e udhëhej çdo ditë është bëj mirë sepse do të gjesh mirë.
ndoqëm telereportajin, ditarin e një besimtare, një grua e devotshme, e cila kishte jetuar një jetë tjetër, një model ndryshëm, pra ndryshe jetese, dhe pas udhëzimit të saj në islam, ajo ndryshoi dhe mënyrën e saj të jetesës. Ajo është një grua e cila ka vendosur hijabin, veshin islame, dhe tani jeton një jetë krejt islame fetare dhe ajo është e lumtur me këtë mënyrë jetese. Atëherë, për ta trajtuar më gjërësisht dhe në mënyrë të detajuar këtë temë, kemi ftuar teologun e nderuar Zotin Ervin Qylafku, i cili është imami i xhamisë kryesore në Durrës, të cilin e falenderojmë për përgjigjen e ftesës. Mirë se erdhe, i nderuar Ervin. Mirë se gjeta. Atëherë, unë po e prezantoj dhe temën e emisionit të sotëm, bëhet fjalë për devotshmërinë. Devotshmëria në Islam. I nderuar Ervin, ju jeni imam në xhaminë e qytetit të Durrësit. Dhe si teolog që keni kryer studimet për teologjinë, jeni i rrahur me këto tema dhe sidomos në muajin Ramazan, të gjithë besimtarët muslimanë janë duke agjëruar. Pra ata me një fjalë janë duke zbatuar urdhrin e të Madhit Zot në Kur'an, i cili u thotë se ju e keni obligim këtë agjërim, ashtu siç e kanë pasur dhe popujt e tjerë të mëparshëm. Mirpo, qëllimi i këtij agjërimi është përmendur pikërisht në fundin e ajetit. Në fundin e ajetit, po. Atëherë, i madhi Zot në Kur'an a thot të agjëroni, pra me pak fjalë, logjika e ajetit kuranor, që ju të bëheni të devotshëm. Unë dua të pyes, i nderuar Ervin, çfarë është devotshmëria në Islam? Ata si mund ta përkufizoni? Çfarë statusi është devotshmëria? Në bismillahirrahmanirrahim, të gjitha falënderimet janë për të Madhin Zot. Paqja dhe begatia qofshin mbi profetin Muhammed alayhis salam, familjen, shokët dhe të gjithat ato cilët e pasojnë atë deri në ditën e fundit të gjykimit. Nëse do të referohemi anës etimologjike të fjalës taqwa, që sot ndoshta mund të përkthehet në gjuhën tonë shqipe devotshmëri, devocion, ruajtje diçka tjetër, do të shohim që kjo ka origjinë nga fjala mbroj. Mbroj itqi. Po. Mbroj që do të thotë të vendosësh mes teje dhe mes krijuesit të gjithësisë Allah subhanahu wa taala një mburoj, po, në mënyrë që ti të mos jesh i ekspozuar ndaj hidhërimit të tij subhanahu wa taala. Kjo është nga ana gjyqësore. Pra njeriu devotshmëria do thotë vendosja e mburojës për të ruetur nga dënimi i Zotit. Pra, devotshmëri, pra nëse do i kthehemi gjithmonë gjuhës arabe, po, do thotë mburoj, pengesë. Qartë. Çdo gjë të cilin njeriu e mbron nga diçka tjetër që i friksohet asaj, nuk do që të ekspozohet tek ajo, vendos një mburoj, siç është mburoja për një luftarak apo një ushtar apo një person i cili merr pjesë në një betejë, një luftë, po, dhe ka një mburoj, ka një pjesë metalike e cila mbron atë nga goditjet. Po. Kjo nga ana etimologjike do të thotë mburoj, do të thotë ruajtje. Dhe nëse do të referohemi fjalë takwa, devotshmëria. Pra, edhe fundi i ajetit kuranor që ju e përmendët, la'allakum tattaqun, pra ju duhet të agjironi sepse është obligim që të bëheni të devotshëm. Dhe fundi është që ju të bëheni të devotshëm. Po. Pra devotshmëria është si pasojë e kësaj të ruajtjes që edhe kësaj pengese që ket ndërmjet teje dhe ndërmjet hidhërimit të Madhit Zot. Dhe kjo sipas jush i nderuar Ervin, sipas ajetit kuranor, pra do themi është rezultat i agjërimit. Pra agjërimi në Ramazanin e bën besimtarin musliman të arrijë në një grad, pra mund të themi që devotshmëria është grad besimi apo jo? Normalisht. Sepse është status shpirtëror. Normalisht. Status do të thotë që ka të bëjë me besimin, pra gradën dhe pozicionin e robit, pra njeriu besimtar tek Zoti. Normalisht. Pra vendin që ka ai pozicionin. Atëherë, ajo është devotshmëria, pra. Devotshmëria është shkaku i këtij obligimi ose mund të themi synimi nëpërmjet cilit, pra, ose synimi i cili synon i Madhi Zot me bëjën obligim të agjërimit. Në qoftë se do të lejosh pak të shtoj diçka tjetër, referenca tona janë të pasura. Thënit të cilat ne na japin dhe një imazh më të madh se si e kanë kuptuar në shoqëruesit dhe bashkëqosit e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Alayhi salatu wasalam. Devotshmërinë apo devocionin apo takuan, sikur se quhet në gjuhën fetare.
Aliu radiallahu anhu thot, takuaja dhe voqëmëria është el khaufu min el gjelil, ti feksosht të madhët zot. O le amelu pi të nzil, të të punosh ma të shpallin që zodi ka të bëjdu bi Muhammedin a.s. si uzim hujnor. O le isti'adalu li jomi rrahil, edhe të bësh gatit, përgatitesh për momentin që ti do të uztosh, do të lësh këtë bot, të largosh në këtë bot. Pra, tre apo katër principe, apo tre apo katër pika, të cilat kanë shumë nevoj për shtjellim, të cilat në vetë vete të japë një imazh për gjithëm që është devoqëmëria, e cila është synim i shëriatit ton, islamit, pra, fest ton të bukur islame. Gjithashtu, pra, frika nga Allahu, frika nga Allahu, pra, të punosh me Kuranin, të përgatitesh për largimin nga kjo botë, pra për udhëtimin e gjatë dhe e katërta është wal qanaatu bil qalil, që ti të mjaftosh më pak, që do të thotë mos kesh të shiknaqur me atë që ka caktuar i Madhi Zot. Të jesh shumë i kënaqur me atë që të ka caktuar i Madhi Zot dhe të mos kesh ego dhe mos të jesh synimi yt. Pra lufta të luftosh egon. Të luftosh egon. Edhe atë pangopsinë që lind nga brenda njeriu, ajo që e bën njeriu që të luftojë për më shumë dhe ndoshta të bëhet edhe njëri keq edhe të bëjë një konkurrencë të pandershme. Si mundet besimtari musliman nëpërmjet agjërimit të arrijë gradën? Pra, më konkretisht në këtë muaj të madhëruar, pra muaj Ramazanit, agjërojmë Ramazanin dhe agjërimi ka disa rregulla patjetër. Dhe nëpërmjet të zbatimit të këtyre rregullave, në fund fare, nëse i zbatojmë ashtu siç duhet dhe agjërojmë ashtu siç duhet, ne do të arrijmë në gradën e devotshmërisë. Si mundet konkretisht? Me çfarë në Ramazan besimtari mund të arrijë gradë? Allahu subhanahu wa taala kur e ka krijuar njeriu, ka dashur që ai të ecë një rrugë për cilën ai ka folur në Kur'an fisnik apo ka skicuar, jo vetëm në Kur'an, por në gjithë librat e shenjtë, librat të cilët janë para ardhës librave tonë. Pra ky skicim i kësaj rruge nga ana e Zotit është udhëzimi që ka zbritur mbi njerëzimin në gjitha kohërat. Dhe udhëzimi i Zotit është një mekanizëm i cili të dërgon tek ajo që dëshiron Zoti i Madh. Pra tek devotshmëria. Po agjërimi si vepron tek besimtari konkretisht? Pra ne kemi largimi nga ngrënia dhe nga pirja, për shembull, të largohesh nga marrëdhëniet intime bashkëshortore, të largohesh nga thashëthemet e këto të gjitha, pra që të gjitha këto punë, pra si ndikojnë, a ndikojnë në rritjen e besimit e moralit që ai të arrijë të bëhet i devotshëm? Unë të dëshiroj që të citoj një fjalë të Imam Gazaliut, i cili thotë: agjërimi është tre llojesh, apo personat, njerëzit që agjëron janë tre. Po. I pari thotë është ai i cili e privon veten nga ushqimi dhe nga uji dhe nga intimiteti. I dyti është ai person i cili agjëron goja, gjuha, pra, agjëron veshin, syu dhe çdo gjymtyrë, dhe çdo gjymtyrë tjetër. Pra, ky e ka kuptuar arsyen pse duhet agjëroj. Në qofë si pari agjëron duke privuar thjesht vetën e ti nga ushqimi dhe nga uji, dhe duke kujtuar atë fjalë pejgamberit Muhammed alayhi salatu wasalam, i cili thotë: ka nga ato agjërues të cilët nuk marrin nga agjërimi i tyre vetëm se urinë dhe etjen, pra nuk përfitojnë. Që do thotë agjërimi i Ramazanit nuk reflekton tek sjelljet, tek veprat, tek fjalët, tek marrëdhëniet që ka me shpirtin e tij, tek marrëdhëniet që ka me njerëzit e familjes, me marrëdhëniet që ka apo që duhet të ketë me shoqërinë se ku jeton, me komunitetin se ku jeton, etj. Me radhë. Dhe thot, pjesa e tretë apo ai grupi i tretë njerëzës të cilët agjërojnë janë ato të cilët e kanë kuptuar esencën reale të agjërimit, që është të agjëroj mendimi, agjërimi i qëmjes, i të gjithë qëmjes njerëzore. Kjo është. Njeriu, shpirti i tij dhe fiziku. Me dy elemente, trup dhe shpirt, materie dhe diçka hyjnore që ka krijuar i Madhi Zoti tek ne. Pra që thot që të agjëroj mendimi, të agjëroj zemra, të agjëroj ndjenjat e njerëzit. Jo thjesht, sepse nëse ne do ta përkufizojmë vetëm tek kategoria e dytë që thot agjëron syu, agjëron veshë, agjëron dorat, agjëron rrah, agjëron gjuha, ne akoma jemi në kuadrin e materies. Po. Nuk jemi dalë nga materia akoma. Pavarësisht se kjo gradë e tretë apo kjo kategori e tretë është një kategori e cila nuk i përket të gjithë njerëzve,
ne shpresojmë që të jemi tek e dyta. Pra nuk mund të jemi gjithashtu. Absolutisht. Biles Imam Ghazaliu thotë që kjo është. Ne jemi tek e dyta. Ajo është. Ky është qëllimi, domethënë, paktën ke një ne njerëzit të cilët kemi një nivel të konsiderueshëm imani. Dhe Imam Ghazaliu citon shumë bukur dhe thotë niveli i tretë është niveli i lartë dhe niveli të cilët i cili përket profetëve dhe njerëzve me devocion të lartë, euliave të Allahut, njerëzve të me gradë të larta tek i Madhi Zot. Pra, me pak fjalë mund të themi që të privuarit nga një herë dhe nga gjërat e lejuara, të cilat janë epshore, pra tek qenia e njeriu, por gjithashtu dhe largimi të mësuarit, larguarit nga shumë gjëra të cilat janë gjunahe, dhe që në muajin e Ramazan është më e lehtë që të largohemi prej tyre për shkak të shenjtërisë që ka ky muaj dhe të lehtësimeve dhe privilegjeve që i ka bëjë Madhi Zot besimtarit. Atëherë me pak fjalë mund të themi që largimi nga këto gjëra të ndaluara e bën njeriu që të ruhet e të mos shkel te kufijtë të Madhit Zot që janë haramet. Edhe nëpërmjet kësaj ai pra arrin devotshmërinë, pra nëpërmjet zbatimit të detyrimeve, obligimeve dhe largimit nga punët e këqija. Kështu lartësohet shpirti i njeriu. Sokol, ai ishte kjo ajo që dëshë të citoja dhe biles dhe mund ta shtjellojm pak më hollëzishëm me pak fjalë të thotë. Një prej studiuesve bashkëkohor ka shkruar një libër Adhurimet në Islam, Sheikh Yusuf al-Qaradawi. Po. Dhe thotë, ai bjen aty dhe përcjell një fjalë të një prej njerëzve të lashtë, çfarë do të themi kështu, domethënë përpara profetit Muhammed alayhi salam ose para dhe Isait, para Krishtit. Po. Para vitit 2000. Ka qenë udhëtar që shkonte në çdo vend dhe shikonte karakteristikat e popujve, tiparët e tyre, mënyrën e jetesës të tyre. Thot, kam hyrë në çdo qytet dhe vend banim i cili ka pasur civilizim, i cili ka pasur kulturë, ndoshta kanë munguar disa element të nevojshëm të jetesës, por se nuk kam parë në asnjë vend banim që kam shkuar që të mungoj faltoria. Po. Që do të thotë që njeriu gjithmonë është i predispozuar që të lidhet me diçka, qoftë ai krijuesi i gjithësisë, nëse është në rrugë të mbar, dhe qoftë nuk është në rrugë të mbar, por se të paktën për atë që ai beson se mund t'i bëj dobi, ai është i predispozuar të lidhet me një qenie e padukshme që t'ia delegojë të gjitha kërkesat që ka, t'ia delegojë të gjitha. Dhe tregon këtë tregon nevojën që ka shpirti i njeriu për të mbështetur. Për të mbështetur. Le të kthehemi përsëri tek pyetjet tona. Në qoftë se ne themi që duhet besimtari musliman të arrijë gradën e devotshmërisë, pra i Madhi Zot neve na nxit. Në qoftë se besimtari e arrin, çfarë përfitimesh ka? Se dikush mund të thotë që shumë mirë, e arritëm gradën e devotshmërisë. Çfarë përfitimesh ose çfarë privilegjesh ka një besimtar? Cilat janë përfitimet shpirtërore apo përfitimet materiale të një besimtari kur ai arrin në këtë gradë? Ata ne pak më parë përmendëm që njeriu është një qenie e cila përbëhet nga dy elemente kryesore. Po. Që është materia dhe është shpirti. Shpirti, po. Shpirti po ta kapësh ta mendosh mirë, është ai që e mban gjallë njeriu në të gjitha llojet e formave apo të kuptimit të fjalës gjallë. Se mund të jesh gjallë, por se ndërgjegjja jote ka vdekur. Mund të jesh gjallë, por se fizikisht mund të jesh gjallë, po ka vdekur. Pra i ke rrahet e zemrës, po. Por si njëri je i vdekur. Si njëri i cili duhet t'i japësh për komunitetin, duhet t'i japësh për familjen, duhet t'i japësh për vetën. Pa këndvështrimin shpirtëror, domethënë, ose jetën shpirtërore që duhet të ketë, duhet të jetojë njeriu. Atëherë, përderisa është i përbërë nga dy elementë kryesorë, shpirti dhe trupi, agjërimi është apo devotshmëria, më fal. Devotshmëria e bën njeriu që të arrijë një gradë të lartë nga ana shpirtërore, ai ndjen. Po. Ai është pranë. Çfarë ndodh kur ai arrin këtë? Pra çfarë ndjen ai në shpirtin e tij? Si e shikon veten e tij ai? Atëherë krijesat e Zotit janë tre. Po. Melekët e Zotit, të cilët nuk kanë, nuk pinë, nuk kanë gjini, nuk kanë përzgjedhje, janë të krijuar nga i Madhi Zot që të kryejnë disa funksione dhe disa detyra. Po. Këto janë krijesa hyjnore, më fal, krijesa të ndriçuara nga i Madhi Zot dhe nuk kanë përzgjedhje. Kemi kafshën, e cila nuk ka logjik, ka instinkte. I Madhi Zot ka vendosur disa instinkte që ai të jetojë normalisht.
kemi edhe njeriun. Që është në mes. I cili është qëndron në mes. Po. Dhe i Madhi Zoti ka thënë diçka që e bën dalloj nga krijesat e tjera. Nëse ky njeri do të jetë i devotshëm, nëse ky njeri do të heci me parimet e logjikës, me parimet e moralit dhe të etikës, do të afrohet dhe gjithashtu duke mos harruar që ky ka duhet që të bëjë edhe disa ushtrime shpirtërore, të cilat ne i përkthejmë në adhurime. Po. Sepse të gjitha besimet, të gjitha fet kanë pasur metodat e tyre të pastrimit të shpirtit, sikurse i ka dhe besimi ynë Islam. Po. Ato adhurime që ne i dim, se cilat janë. Pra, njeriu nëse do arrin gratë lart shpirtëror, ai i përngjat me lekëve. Edhe si është ndjesia e besimtarit? A mund të përshkruhet? Ka një fjalë që thotë, po. Ndjenjat nuk përshkruhen. Imam Raziu thotë, në një shembull nga një hadith profetik për punën e devotshmërisë kur ai arrin gradat më të larta. Ka, un kujtoj një shembull. Çfarë privilegji ka tek Zoti? Çfarë gëzon ai? Zoti thotë, më të vërtetë, të dashurit e mi, ela inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Të dashurit e mi, të afërt mi të mi, ato të cilët kanë arrit një gradë lartë të devotshmërisë, nuk do të jenë friksuar. Dhe nuk do të jenë të trishtuar në ditën kur të më takojnë mua. Në atë ditë ku të gjithë do të kenë frikë. Po. Edhe do të jenë trishtuar. Do të jenë trishtuar. Pra heqja e frikës dhe trishtimit nga zemra e besimtarit të devotshëm kur ai të dal, ballafaqohet me llogarin përpara kryesit të tij. Po. Kjo është gjë e madhe, nuk është e pakët. Në pas thot Zoti el-ladhina amanu wa kanu yattaqun. Ata cilët besuan dhe u friksuan dhe u ruajtën dhe vendosen mbrojë, ajo mbrojë që përmendëm pak më parë. Pra që u tërguan të dëvoqën. Lehum bushra fil hajati dunja o fil akhira. Lehum ur bushra. Ato të kenë myshde për gëzim në këtë botë dhe në ahiret. Pra përfitimet fillojnë që këtu? Që në botë, në këtë botë. Si mund t'jenë për shembull? Rezultatet e parë i merë në këtë botë. Që të thotë? Për derë sa jetojmë në këtë botë, cilë ka plot brenga, ka sikleta, ka shqetësime, ka preokupime, ka dhe qasët gëzuar dhe të lumëtura. Pra, është ajo ekuilibri. Ai ekuilibri që i Madhi Zoti ka vendosur në këtë botë. Pra, çastet lumtura, çastet e dhuruara. Brenga shqetësime. Dhe nëse një person arrin gradën e devotshmërisë, ka marrë mbështetjen nga Zoti dhe ka marrë Zoti përsipër që të gjitha shqetësimet, të gjitha problemet t'ia zgjidhë. Wattaqullah wa yuallimukumullah. Friksoni Zotit, tregoni të devotshëm që Zoti t'ju t'i mësojë. Kjo është për dijen. Pra hapja qelja dhe hapja e rrugës së dijes për një njeri të devotshëm që ajti i ngjis më shpejt se të tjerët shkallën e diturisë. Nuk mund ta kufizojmë vetëm me atë kufi, do të thënë, në atë kuptimin e ngushtë fjalës dije, dituri fetare apo dituri të kësaj jete për gjërat që na shërbejn, dhe dituri se si mund dalim nga situata dhe sikletat dhe nga mund ta përkthejmë në intuit, në zgjuarsi. Edhe intuit, edhe zgjuarsi, çdo lloj tipari. Pra rrugëzgjidhje që jep momentale që jep Zoti një besimtar të devotshëm atë që nuk e jep një njeriu zakonisht. Një tjetër. Në raste të vështira. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Po. Ai i cili friksohet Zotit, ai i cili tregon i devotshëm me Zotin dhe praktikon këshillat hyjnore, do t'i japë rrugdalje dhe rrugëzgjidhje për çdo lloj problemi që ka. Po. Çdo lloj brenge të kësaj bote që është vetëm e brenga dhe më pak çaste të lumtura dhe më pas dhe do ta furnizojë do t'i japi mundësi që të jetoj normalisht pa pasur nevoj shumë që të preokupohet. Atë Zoti thot, atë ndej nga nuk ja pret mendja. Pra do t'i vinë furnizimet. Furnizimet. Ah, kjo është gjë e bukur. Një besimtar i thjeshtë, si mendon, si duhet ndikohet nga agjërimi i Ramazanit? Pra, si e shikon ti si teolog, një besimtar, çfarë për të mos e komplikuar, të mos e bërë të vështirë për njerëzit e thjeshtë, çfarë duhet bëj ai në Ramazan që të arrijë këtë gradë? Atëherë, përderisa na thamë që agjërimi i Ramazanit nuk është thjesht privimi i trupit nga lëngjet dhe nga ushqimi, po. Por sa është diçka më tepër duke referuar edhe për hadithet e profetit alayhi salatu wasalam i cili thotë: "Men lam yad'a qawla zuhur wal 'amala bihi, falaysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu." Ai person i cili në gjatë Ramazanit nuk lë gënjeshtrën, mashtrimin, falsifikimin, devijimin nga e vërteta në plot kuptimin e saj, jo thjesht të uzimit, jo thjesht çdo punë të keqe, pra çdo punë të lig e cila e largon nga synimi që duhet të ketë besimtari. Po. Nëse ky person pajiset me këto vese dhe apo i ka këto vese dhe gjatë agjërimit të Ramazanit
agjerimi i tij nuk ka ndikuar për pastrimin e vezëve, atëherë i madhi Zot thot, "Felese lillahi haxha", nuk ka Allahu subhanahu wa taala nevojë që ky person të lë ushqimin dhe ujin. Pra, dikush braktis ngrënien dhe pirjen dhe nuk largohet nga shumë punë të tjera, nga gënjeshtra, nga mashtrimi, nga falsifikimi, nga shumë punë të tjera. Atëherë është e kotë që ai agjeron. Pra nuk e ka kuptuar thelbin e agjerimit. Nuk e ka kuptuar. Atëherë mesazhi për besimtarët musliman është që ata të agjerojnë jo vetëm duke u larguar nga ngrënia dhe nga pirja, por të edhe marrëdhëniet intime, por të largohen nga thashë themet, të largohen nga gënjeshtra, nga mashtrimi, nga fjalët boshe, edhe shumë gjëra të tjera që nuk pëlqejnë nga i madhi Zot. Kështu pra mund plotësohet agjerimi i tyre dhe shpresojmë që ata nëpërmjet largimit nga shumë punë të ndaluara, pra dhe respektimi këtij obligimi, do të çojë ata në gradën e devotshmërisë. Po, sepse agjërimi në vetvete është shkollë edukimi. Po. Edukon shpirtin. Qartë. Edukon trupin. Kuron vesët. I jep drejtim karakterit. Karakteri lind me njeriu dhe vdes njeriu me atë po atë karakter. Nuk ndryshon. Një person i cili është i ashpër, i jashtë Islamit, i ashpër është edhe në Islam. Do të thotë që pra karakterit ti, Islami i jep drejtim karakterit. Umeri radiallahu anhu ishte i ashpër, i ashtë Islamit, parës të bëjmë musliman, i ashpër në Islam, por se me të vërtetën. Me të drejtën. Me të drejtën. Po. Sa që pejgamberi alayhi sallam thot, pra, e orienton. Orienton. I bën një orientim të karakterit, pra ato pjesë të... Ose pjesët kryesore. E regulon dhe sistemon karakterin e besimtarit që të ta ushtroj karakterin e ti për gjithmonë për anë pozitive, në anët pozitive. Shumë bukur. Atëherë, i nderuar Ervin, me që ju përmendët hadithe dhe ajete kuranore gjatë bisedës tonë, ne kemi përgatitur disa vargje kuranore në titrat e ekranit tonë, gjithashtu dhe disa hadithe profetike që do t'i shfaqim dhe pasi t'i shfaqim ato do t'kthehemi përsëri për diskutuar rreth tyre. O ju njerëz, vërtet, ne ju krijuam ju prej një mashkulli dhe një femre. Ju bëm popuj e fise që të njiheni ndërmjet njëri tjetrit. E s'ka dyshim se te Allahu, më i ndershmi ndër ju është ai që më tepër është ruajtur nga të këqijat. E Allahu është i dijshëm dhe hollësisht i njohur për çdo gjë. Dhe përgatituni me furnizim për rrugë. E furnizimi më i mirë është devotshmëria. E ju të Zotët e mendjes, keni mbrojtjen time. Ebu Hurejra, Zoti qoftë i kënaqur me të, tregon, njëherë të dërguarin e Allahut e pyetën, cili është më i nderuari ndër njerëz? Ai tha, ata që janë më të devotshmit në fe. Nga Ebu Dherr Gjundub bin Gjunadeh dhe Ebu Abdurrahman Muad bin Gjebel, Allahu i lartësuar qoftë i kënaqur me ta, përcjellin nga i dërguari i Allahut alayhis salam se ka thënë, kije frikë Allahun kudo që të jesh, pasoje të keqen me të mirë, që ta fshija të keqen dhe me njerëzit sillu me moral të mirë. Ndoqëm së bashku disa vargje koranore dhe hadithe profetike të cilat trajtonin temën e devotshmërisë. Atëherë, ne diskutuam edhe paka shumë i prekëm shumë aspekte nga devotshmëria dhe çfarë është ajo dhe ç'lidhje ka Ramazani me devotshmërinë dhe si shërben Ramazani që besimtari musliman të ngjisë shkallët, gradat e besimit dhe të shkojë drejt devotshmërisë. Unë kam një pyetje të radhës. I nderuar imam, si ndikon pra devotshmëria tek qenia e besimtarit në zemrën, në shpirtin e tij, në mendjen e tij, a mund të jetë pra një besimtar i devotshëm, shembulli i një njeriu model në një shoqëri, pra një njeriu i cili mund të merret si shembull
Përmendëm që agjërimi i Ramazanit është rregullator, sepse i Madhi Zoti duhet të kuptojmë diçka. Zoti Allah subhanahu wa taala kur ka dashur nga njerëzit që të agjërojnë, nuk ka dashur që ti privojë. Nga disa të mirë të lejuara. Pa nuk është një kapriç. Absolutisht. Pra ka një urtësi. Ka urtësi. I Madhi Zoti ka dashur që të sistemoj besimtarë të sistemoj. Pra se një besimtar kur agjëron i prishet komplet programi ditor. Në vërtet. Në qoftë se ha pi tre herë në ditë, më pak apo më shumë në varësi të gjithkujt oreksit apo të mundësive, këti person i prishet orari. I prishet mënyra e të jetuarit normalisht gjatë ditëve jashtë Ramazanit. I prishet rregulli që ka vlerë në ditët e tjera. Do t'i prishin dhe do të privohet edhe nga disa të mira, edhe disa gjëra të lejuara që i Zoti ja ka lejuar jashtë muajit Ramazan. I Madhi Zoti ka dashur ta ta privoj besimtarin që ta i dëvijet në siklet, që ai të vuaj, ka dashur ta bëjë që ta vuaj. I Zoti i Madh nuk ka nevojë për krijesat dhe për rrjedhoi nuk ka nevojë që ti bëj ato që të vuajnë. Por si Madhi Zoti me këtë lloj mekanizmi që është agjërimi, ishte kështu, nuk i kishte krijuar fare. Absolutisht. Me këtë lloj mekanizmi ka dashur që ky person jo vetëm të sistemoj mënyrën e tjetuarit fizike, por se të sistemoj dhe mënyrën e tjetuarit nga anët brëndshme. Pra të sistemoj ndjenjët e ti, ndjenjët, ti kanalizoj. Ti kanalizoj ndjenjët. Pa. Dhe në momentin që kuj kanalizon ndjenjët, në momentin që kuj reformon, në më thëmë, reformon veset, reformon trupin, mënyrën të logjikuarit, mënyrën e të ndjerit, qëfar ndjenjë ai për vetën e ti, qëfar ndjenjë për fëmijët, për bashkëshortën, për familjen, për fëmijët e tjerë më radh, reflekton ky lloj sistemimi i jetës dhe ky lloj kurimi i veseve dhe i anëve të liga, sepse njerëzit kanë të liga, të gjithë njerëzit kanë liga. Ka tendenca negative, po. Përveç se profetëve, atëherë reflekton pozitivisht edhe tek shoqëria se ku jeton. Qoftë në raporte, pra mund të jetë një besimtar i mirë, mund të jetë një komshi i mirë, mund të jetë një prind i mirë, mund të jetë një bashkëshort i mirë. Pra reflektojmë mirësi gjithë ndaj në gjithë drejtimin. Jo vetëm në raporte materiale, por edhe në raporte shpirtërore. Kjo është e para patjetër. Besimtari i mirë. Pse ti jemi ishte në shoqëri? Në shoqëri. Okay. Një njerëz i tillë pra në shoqëri, a është një model? A është modeli një njeriu të mirë i cili reflekton mirësi kudo që është, në çdo vend, në çdo aspekt jetës? Absolutisht, absolutisht, ky është qëllimi. Ai ishte profeti, një shembull i gjallë i kësaj që po flasim. Inna ma bu'ithum li utemi me makari me akhlak, thot pejgamberi sa. Unë jam dërguar që të plotësoj moralet e larta. Pa. Pra, që do të thotë që bashkësia njerëzore që unë u dërgova ato, apo ai komunitet njerëzish, kishin disa morale dhe kam pasur disa morale të fjetura. Pra përmirësimi dhe kam ardhur që t'i aktivizoj i moraleve njerëzore, përmirësimi i njeriu, se po njeriu nëse përmirësohet nga ana e moralit, nga ana e sjelljes, atëherë ai i bie që të jetë një njeri me një standard shumë të lartë, domethënë njerëzor, i përkryer, i përsosur nga të gjitha drejtimet. Do të marr një histori nga një prej dietarëve të Islamit shumë të njohur, Imam Nawawi, i cili ka shumë libra edhe në vendin tonë. Është njohur Imam Nawawi, po. Një herë Imam Nawawi dikush i mori diçka pa leje. Edhe iku. E grabiti. Ja mori, ja grabiti. Imam Nawawi shkoi pas tij në mënyrë që t'ja dhuronte faktikisht. Ky ishte qëllimi. Personi që ikte me vrap kujtonte se Imam Nawawi dëshironte që ta kapte. Për t'ja marrë se një gjë. Për t'ja marrë që t'ja rikthente. Dhe në këtë moment kur afrohet pranë tij i thot: "O ti person, o filan, un ta kam bër dhurat, por thuaj pranova dhuratën tënde në mënyrë që ti mos ngarkohesh me mëkatet dhe gjunahe." Që të mos të quhet vjedhje. Që mos quhet vjedhje sepse në mendimin e Imam Nawawi dhurata që shkëmben nuk është thjesht e një anshme. Pra, kur kemi të bëjmë me dhurues dhe pranim dhe një person që pranon dhuratën, duhet që të ketë dhe një kod apo një lloj të shprehur të veçantë. Ka një rregull. Ata bëra dhuratë dhe pranova, se ndoshta ti nuk do të prmejë dhuratë. Si puna e ofertës dhe normal, se përderisa jemi tek pra, dikush bën ofertën, dikush pranon. E pranon ose se pranon. Si puna e tregtisë, edhe dhurata e njëjta gjë. Edhe dhurata e njëjta gjë. Pra, do të thonë, thuaj që e pranova që të të quhet dhuratë. Të quhet diçka e lejuar, pra që ti të përfitosh normalisht nga ajo, mos marrësh, mos ngarkohesh me mëkatet e gjunave. Plus gjithashtu unë dëshiroj që të shkëpus nga historia islame, një personazh shumë të njohur, të paktën në auditorin
fetar arab, por se dhe auditorin studiues, në rangun e hoxhallarve, dietarve, studiuzve, është Muqatil ibn Suleiman. Muqatil ibn Suleiman, ibn Ebi Suleiman, ka qenë nga komentuesit më të njohur të Kuranit, tek tre shekut e njohur, apo tre generatat e lartë. E para, pa. Ka qenë jo vetëm komentues Kuranit, dietar i madh, plus edhe këshillues i njohur dhe i prekte njerëzit me fjalë që thonte. Emocionalisht. Një ditë prej ditësh po kalonte pran Muqatil Mujahid, Muqatil ibn Ebi Suleiman. Ibn Ebi Suleiman, po. Muqatil ibn Ebi Suleiman po kalonte pran Ebu Ja'far Mansurit. Ebu Ja'far Mansur ka qenë xhalifja, kalifi i kohës. Po. I Abbasit. I Abbasitëve, po. Dhe ishte duke qëndruar së bashku me dietarët e tij rreth rrotull, me njerëzit e familjes së tij dhe po përjeton disa çaste të gëzuara dhe të lumtura sepse i kishin dhënë besën, sidomos dietarët. Kur Ebu Ja'far Mansur shikon Muqatil ibn Ebi Suleiman, thot të fjalë: Ja ilejna men ju akiru alejna dine, men ju akiru alejna jo me në hadha. Po vjen një person i cili do të nga atrazoj komplet ditën e sotme dhe gëzimi që kemi. Do nga prejsh gëzimi. Do nga prejsh gëzimi. Sepse do fillit të nga këshiloj dhe do të nga prejk në disa pika, në disa gjëra, disa momente që ne mund kemi bërë dhe shkelja. Atër, në mënyrë që mos vem në seder, mos vem në siklet, në siklet, po. Atër, po e filloj unë, i thot njerëzë që ishim, pra. Thot, o Muqatil, eja pranesh dhe nga këshilo. Muqatil ishe zgjuar, dhe i thot, o prisi besimtarë, me diçka që kam parë, apo me diçka që kam dëgjuar. Por asa në të njëtën kohë, Ebu Ja'far Mansur ka qenë shumë zgjuar. Dhe tha, dhe mendoj, në momenti që do të thot, apo që do t'i them, t'i kërkoj diçka që ka dëgjuar, njeriu, ka dëgjuar shumë gjëra. Ka dëgjuar shumë gjëra nga bashkosit dhe nga ato persona që kanë kaluar më parë. Po. Kurse shikimi kufizohet vetëm anën aktuale në prezencën. Çfarë ka parë vetëm ai? Çfarë ka parë? Dhe i thot, jo, thot, me atë që ti ke parë. Muqatil ibn Suleiman thot, wallahi thot, kam arritur dy persona të njohur në historinë islame dhe udhëheqës të islamit. Thot, Hisham ibn Abdul Malik nga dinastia e Umajjite. Po, Umajjitët, po. Dhe Umar ibn Abdul Aziz, përsëri nga dinastia e Umajjitëve. Thot, i pari thot, kur ndroi jetë, la si trashëgimni vetëm të bashkëshortës së tij apo një nga bashkëshortët e tij 80,000 monedha ari përveç pasurisë patundshme. Sot ne themi fshate turistik, toka, objekte të tjera. Ndërsa Umar ibn Abdul Aziz thot, kur vdiq la si pasuri 18 monedha ari dhe 11 fëmijë. 4 monedha bënte që fini përgatitja larja komplet më radhë. 5 monedha vendi ku du të grofose, grova. 9 monedha mbeten për të ndarë në 11 fëmijë. Thë, por se pasha Allah, nuk ka kaluar shumë kohë, përvec se asaj dite kur kam parë në të njëjtën moment, një prej fëmijëve dhe një prej fëmijëve dhe djemve të Umarja ibn Abdulazizit, i cili përgatiti në rrugë të Zotit 100 kuaj dhe kali arab njëhet. Është i shtrenjtë, shumë i shtrenjtë. Është shtrenjtësinë e tij për vlerën e madhe që ka dhe për bukurinë. Po. 100 kuaj në rrugë të Zotit të ngarkuar me gjithë pajisjet që kërkon një përgatitje e tillë. Një përgatitje e tillë. Dhe në të njëjtën kohë thotë shikoi thotë buz rrugës thotë një prej djemve të Hisham ibn Abdul Malikut, i cili kishte shtrirë dorën për të kërkuar njerëzve. Pra ai që trashëgoi shumë pasuri fëmijët për të siguruar të ardhmen gjoja të fëmijëve të tij, fëmijët dhe pasardhësit e tij ishin duke lypur në rrugë nga varfëria, kurse ai që u trashëgoi u la atyre trashëgimi devotshmërinë, ata nuk kishin nevojë, i kanë lënë pasurinë më të madhe. Sepse dhe diçka që është shumë prekse apo shumë ndikuese, nëse ne do të shikojmë historinë, do të lexojmë historinë e Umar ibn Abdul Azizit, në momentin që u bë i prisi besimtar udhëheqës, i thot bashkëshortës së tij, e gjithë pasuria jote dhe pasuria ime që nga ky moment do të vendoset në arkën e shtetit. Shumë e bukur. Kemi shumë e bukur kjo. Larg çdo lloj dyshimi që mund të kemi ke pasuria jonë, e cila reflekton negativisht tek pasardhësit tan dhe tek komuniteti që na rrethon. Po kjo duhet kuptuar drejt nga njerëzit. Un kam edhe një pyetje të fundit, por që ta shtjellojmë së bashku.
Ti e përmend hadithin e profetit Muhammed alayhis salam, i cili thotë un kam ardhur të përsos moralet njerëzore. Pra, profeti Muhammed alayhis salam këtu dhe moralet njerëzore këtu, objektivi ku do të arrijë besimtari. Nga këtu këtë distancë do të përshkojë besimtari. Si është, cili është mekanizmi, pra si do të arrijë besimtari tek moralet e larta, nëpërmjet cilave? Atëherë, adhurimet po janë mekanizmat primare dhe çfarë ke për qëllim me adhurimet? Namazi. Po, 1. Agjërimi që jemi duke biseduar për të, lëmosha, sadaka, zakati. 3. Haxhi. 4. Përveç shahadetit, i cili nuk ka kontakte të drejtë për drejta me njerëzit. Po që ka ndikimin e tij shpirtëror. I madhi Zot, përderisa e ka krijuar njeriu social, pra që të jetojnë në bashkësi, sepse vetëm nuk mund t'i bëjë të gjitha. Dhe nuk mund pra, të të janë ibadetet, pra. Të janë ibadetet. Adhurimet që kanë bërë me shpirtin. Pra mund t'i quajmë këto, mund bëjmë një krahasim për shembull që këto ibadetet janë ushtrime shpirtërore. Normalisht, ne pak më parë thamë që çdo popull ka pasur ushtrimet e tij shpirtërore. Qofshin ato sipas asaj që ka skicuar Zoti tek librat e tyre, apo qofshin konkluzione njerëzore për të arritur atë lloj devocioni që kërkonin. Edhe në Islam kemi disa mekanizma, të cilat janë adhurimet për të arritur atë devocion, atë lloj devotshmërie, atë lloj mburoje, për të pajisur atë lloj mburoje që na mbron nga hidhrimi i Zotit. Bukur. Atëherë, i Madhi Zot ka vendosur mekanizma që janë adhurimet, duke nisur nga fillimi. Inna salate tanha anil fahsha'i wal munkar. Namazi, thot Zoti, e ndalon njeriu pa as pengesë për punë të këqija, për veprimet dhe fjalët e liga. Po. Po për agjërimin. Po për agjërimin, po. Hadithi i pejgamberit alayhis salam që tham pak më parë. Alayhis salam. Pra një person që nuk lëmb vesat e liga, Allah subhanahu wa taala nuk ka nevojë që ky person të privojë veten e tij nga ushqimi. Pra edukimi, edukimi i shpirtit dhe i vesave dhe i sjelljes. Përmirësimi i njeriu. Ë lëmosha, një person që agjëron solidarizohet me atë person i cili nuk ka atë lloj niveli ekonomik. Pra zakati dhe sadakaja. Dhe sadakaja gjithashtu. Sepse ndonjëherë në po njerëzit pse nuk e japin sadakan edhe zekatin, mendoj që për shkak të koprasisë, unë besoj se dhënia e kësaj dhe urdhëresa dhe bërja obligative nxjerrjes së zekatit mendoj se ka të bëjë me çlirimin e njeriu nga një ves që është një ves shumë i keq, edhe ai është kopracia. Kështu thotë i Madhi Zot, ai i cili e ruan veten e tij nga kopracia, këto janë ato të fituarit, këto janë të shpëtuarit. Pra njeriu imagjino pejgamberi Muhammed alayhi salatu wasalam thot sikur njeriu të kishte një lugin në ar, do të kishte atë lloj ego të fuqishme që ta shtynte dhe të pretendonte që të kishte dy. Pra do të kërkonte edhe një tjetër. Kërkonte gjithmonë, sepse sa më shumë të kesh, aq më shumë të hapet, në thonjë sa oreksi për pa, pasur. Po. Dhe thot në përfundim të thënies së tij sallallahu alaihi wasallam, wala yamlafahu ila turab, dhe nuk e mbush gojën e cila personifikon egon e njeriu dhe tafman për të pasur sa më shumë, sepse për çfarë mundohet njeriu? Për të ushqyer gojën. Interesante. Thot dhe nuk e mbush gojën e tij, nuk e mbush dhe nuk e privon nga pra kjo ego vetëm se dhejo, pra në momentin që shkëputet nga kjo dhejo. Pra me pasuri nuk ngopet, por në fund fare ai do të ngopet me një grush dhe. Imam i nderuar, Ervin, unë jam i kënaqur shumë me bisedën tonë që zhvilluam këtu në studio, dhe të falenderoj edhe një herë në emrin tim personal dhe në emër të TV Kontakt, që ishte bashkë me ne këtu dhe trajtuam temën e devotshmërisë në Islam. Ju falenderoj dhe uroj për ju gjithë mirat edhe suksese në jetë, agjërim të mbarë dhe të pranuar. Të nderuar teleshikues, keni mbërritur në fundin e emisionit ton për ditën e sotme, emisioni i tretë i titulluar Devotshmëria në Islam. Do të takohemi përsëri në emisionet e ardhshme dhe deri atëherë unë ju lënë në kujdesin e të Madhit Zot dhe ju përshëndes me përshëndetin më të bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.